Antarët e komisionit ad hoc për mediat tonë se procesi për zgjidhjen antarit të pestë të këtij trupi po zvaritet për shkak të dallimeve që kanë dy partitë maqedonase VMRO DPMN dhe LSDM. Pas shkeljes së afatit ligjor për kompletimin e komisionit që do t'i monitorojë mediat gjatë fushatës elektorale, ambasadori amerikan Bejli thotë se ende nuk mund të flitet për dështimin e marrëveshjes. Jo nuk besoj, mendoj se patëm diskutim se si të shtyjmë atë përpara më 20 korrik dhe liderët do të marrin një vendim javën tjetër se kur do të mbahen zgjedhjet, kështu që nuk besoj se ekziston ndonjë stangim në këtë drejtim. Nëse shikoni parimet e NATO-s si një komunitet vlerash, demokracie, sundim ligji dhe liri demokratike, pra këto janë vlerat e aleancës dhe ne qëndrojmë NATO vlera. Për këtë arsye, për shembull, komunikimet që zhvillohen për Maqedoninë janë të përqendruara në rëndësinë e realizimit të reformave të marrëveshjes së Prishtinës, tha Bejli, ambasadori SBA-ve. Nga VMRO DPMN-ja thonë se përgjigjet për ngjecjen e procesit duhet kërkuar brenda komisionit ad hoc, edhe BD-ja konsideron se antarët e grupit kanë detyrime ligjore që duhet i kryen. Ka komunikim ndërpartiak, por jo grupe pune. Antarët e komisionit duhet i kryen detyra që dalin nga obligimet ligjore, njoftojnë nga BD-ja. Por nga LSDM-ja thonë se për sa kohë nuk zgjidhet antari i pestë i këtij trupi, rrezikohet ekzistenca e marrëveshjes politike. Ndërkohë, nëse deri më 31 gusht nuk zgjidhet antari i pestë i komisionit ad hoc që duhet të jetë shqiptar, rrezikohet edhe mbajtje takimit të katër liderve politik që duhet të thonë fjalën e fundit nëse zgjedhjet e parakoshme do të mbahen në fund të këtij viti.